rrim pak me qetë dhe stabilizohet Ballkani perëndimor dhe mos ketë më lufta se ju ngupi vitet 90-ta dhe tash kënë media e qetën falë shkëtëran veç pak, e qetën tash media ishin dalë dhe tash ata ajo ngon shërbimi inteligenta në smujna për drejtësasi ngon atje, para me këshin qitë një flamur ushtaru që ishin darë të Kosovës dhe NATO-s aty për me nëzit popullat, ata do shta njështë të bijas atë në smujna me dit, ose i ka pagu vëqi që a gjenë loj forma vesh me arrit të qëllime. Si do që tjetë, nas presëm për çdo qeveri që në Serbi, nuk presëm po bili të qetësohen dhe të kuptojnë realitetin, se Kosova mos unë këthet dhe mos të imbaj me urrëtie më, se stërbet e Kosovës e kanë kuptu një pjesë shumë e madhe, për edhe në Serbi atje, e kanë kuptu se Kosova është e humbur njerë për gjithmonë dhe nuk mund këthet, dhe të kemë një raport fshinësor dhe të pavarësisht si shtetë sovran, dhe të qesën kufin atje që kemë halje nuk është i përcaktuar. Edhe juridikisht, edhe këto janë një fshisit mirë, edhe vëqishit dirë ka vene, në bërg, për gjitha të bomat, pa marë parasysh, këto është ke rasti i kanalit ujësjelësit dhe rasti Banjskës, vëqishit ka konë dhe shtetit i direkti implikume. E kemi thonë edhe në studiet tjera dhe këto është dëkun. Problematike nuk është me e thonë, problematikë është me vërtetu diçka tillë në raport me faktorin ndërkombëtar. Na kemi dishtu që me faktu diçka tillë. Politika janë shkodran që ajo problemi është tek ne sepse ne shpesh herë në raste të cilat i kemi pas. Në gjitha ato incidente që kanë ndodhur, ato akte terroriste që kanë ndodhur, ne jemi ngut me deklarata në raport me konfirmimin e atyre deklaratave, e kanë fjalën në raport me faktorin ndërkombëtar. Sepse fundja paramendoni, ne kemi pas një reagim për shteteve të Bashkimit Evropian, të cilat kanë thënë nëse Kosova arrin me dokumentu diçka tillë, me ndërlidh këtë sulm terrorist direkt me shtetin serb, atëherë presioni do të kthehet nga Kosova, do të kthehet direkt ndaj Serbisë. Mo ka qenë decisivisht e thonë në diçka e tillë. Ne nuk kemi arritur me bë diçka e tillë. Domethënë na ato momentumin që e kemi pas, nuk kemi arritur me shfrytzu. Mo neve na u ka kthy bumerang kjo. Sepse deklarata që i mingut. Deklarata që i mingut. Akt terrorist, ai Serbia ka marrë benefice në sanksione, para mendo tash. Kjo është politikës e dy anshme jeton. E para na nuk kemi arrit me argumentu diçka tillë, e dyta është që na duhet me pa edhe në anën tjetër të medaljes që ka ndryshuar dhe gjeopolitika pak. Ka ndryshuar gjeopolitika jashtëzakonisht, nuk jemi vetëm në anën e asaj viktime se le të kërkon gjithmonë mbështetje, mirë po edhe shteti serb, po shihet si alternative bashkëpunimit qoftë në aspektin e sigurisë, qoftë në aspektin ekonomik. Na e pam edhe vizitin e djalit të Trump, edhe pam gjithë ato mbështetje që po merr presidenti Vučić, mos harro, ne kemi në protestën e 15 marsit ne patëm dikon rreth 200.000 persona që kanë dalë me protestuar, nuk kemi pa asnjë reagim të shteteve të Bashkimit Evropian. Ne kemi pa reagime të Bashkimit Evropian, të shteteve të ambasadave tyre dhe të vendeve që ne i quajmë të Quintit, edhe për gjana shumë minore, shumë të vogla në raport me vendet e Ballkanit. Mirë, po nuk kemi pa asnjë reagim në raport me gjithë ata protestues, rreth 200.000 persona që dalin në shesh dhe ne nuk kemi pa. Kjo tregon që mbështetja për presidentin Vučić vazhdon të jetë, qoftë nga shtetet e Bashkimit Evropian, qoftë nga shtetet e Bashkuar të Amerikës. Po patjetër, parmenorta fakt. Se mungesa e këtij asaj është vetëm ato kësaj proteste ka munguar një lider politik realisht, sepse mungesa një lideri i cili do udhëheqte atë gjithë atë marsh popullor është vështirë me rrezu një lider politik aktual që është presidenti Vučić, duke mos e ofruar një alternativë tjetër. Atë protesta po është grumbullimi po është. Nuk gëzon se regjimi aty shumë është i fortë, hala mazir se Jugosllavi dhe mungesa e guximit është problematike. I komandon legjendar. E rrenë poshtërsuar. Po, mirë po mungesa e guximit e tregon e shpihen një proces tillë drejt një mos suksesi. Ne shpeshherë kemi pas në Kataloni një organizim të jashtëzakonshëm qytetarëve në mungesë të një personi i cili i prin atyre organizimeve, ne kemi prapë Katalonin pjesë të Spanjës. Domethënë është problemi vetëm nuk mundemi me zëvendësu një lider politik që është presidenti Vučić me një mos alternativë tjetër. Gjithë ky presion në qoftë se nuk është krijesë, sepse në fund ja në fillim e kam thënë që mund të jetë hipotetikisht edhe një krijesë, një shpikje presidentit Vučić në mënyrë që të blej kohë, edhe pse është vështirë argumentuar se diçka e tillë, mirë po mungesa e një personi konkret i cili i prin edhe e merr primatin e atij organizimi, edhe fundja e ofron vetveten si alternativë tek qytetarët në raport ne po e zëvendësojmë presidentin Vučić. Mirë po nuk është e mundshme që me undru një lider politik duke mos e ofruar qytetarëve një alternativë tjetër, qoftë qytetarëve, qoftë spektrit ndërkombëtar. Sepse ato protesta ka alternativë. Ka njerëz që se është edhe ona medalë tjetër orta. Ti nëse nuk je parmëti më edhe 100.000 veta në mënyrë hipotetike, ata kanë njerëz përmenda, po nuk dojnë për opinion edhe
i frigohen në frikës, se mund të